ëndra e beduinit. Tregohet se një beduin I varfër ishte në pikë të hallit. Kishte kohë që kushtet ekonomike të tij veç vinin dhe përkeqësoheshin. Një ditë I ndodhi diçka e papritur. Dikush I kishte dhuruar një qyp me mjalt original. I mrekulluar nga ajo dhuratë e rrallë, ai e kishte varur qypin në dekën e një peme dhe vetë ishte shtrirë poshtë saj, duke e kundruar gjithë ekzaltim. Ajo përbënte kapitalin e tij më të madh, tek e cila filloi të shpresoi që t'i shërbejë si piknisje e pasurimit. Në dorë mbante shkopin e tij të çobanit, të cilin herë ngulte në tokë, e herë të tjera e fërkonte për barkun e tij të tharë. Ai ndërronte dhe fliste me vetë rreth ëndrrës së tij të madhe, e cila do e drejtonte drejt një të ardhmeje sa të madhe aq edhe të ndritur. Mendimet ishin aq të fuqishme, sa që filluan të konvertohen në zëra që lëshoheshin nga goja e beduinit. Ai filloi të thotë: "O Zoti I madh, një qyp me mjalt, e çfarë mjalti? Cilësia e parë, vlla. Do e shes sot ose nesër. Me paratë që do të marr, do të blej një dele. Po po, një dele të mirë. Ajo do të më lind një ose dy qingje brenda vitit. Kështu do filloj të shtoj delet. Ato do I shes dhe do të blej një deve të re, për të cilën do të kujdesem vetë derisa të rritet e të më lind një deve të vogël. Do filloj t'i shtoj, të shese të blej deve të tjera, derisa të bëhem tregtar me nam. Jo, do të bëhem tregtari më i madh I deveve. Të gjithë do të vinë të më kërkojnë mendimin dhe të këshillohen me mua. E unë do t'u zgjidh hallet dhe problemet. Pastaj do të martohem e të kem fëmijë, dje me vajza. Mirpo, ka edhe njerëz të ligj, hajdut, të cilët do të orvaten të më vjedhin pasuritë. Mirpo, unë do t'u avesh me këtë shkop kokës. Në atë çast, e rrotulloi shkopin e tij aq fort, sa që i aveshi qypit me mjalt, i cili u përplas për to me gjithë mjaltin, e bashkë me të, edhe ëndra, për t'u bëri pasur.